Sot është e hënë. Java e 6 e Pashkëve, cikli B liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Gjatë kohës që je duke e filluar këtë tërheqje, pushon një moment të shkurtër për ta drejtuar vëmendjen tënde në brendësi. Merë 3 herë frymë thellë, qetësohu, dhe njihe që je në pranin dashuruese të Zotit, i cili është me ty, ndërsa po e fillon këtë udhtim zhvillimi dhe zbulimi. Zoti e njeh lirin time, ajo për të nuk është e huaj. Shpirti i Zotit është ai që u jep jetë dëshirave më të thella të zemrësime, që më udhëheq në mënyrën pa rënë në sy drejt të gjitha të mirave. Lutem për hirin e shenjt që të lejoj të çlirohem nëpërmjet shpirtit të Zotit. Jetoj në një rrje të gërshëtuar me shumë marrëdhënie, në lidhje me natyrën, me njerëz, me hyjin. I lejoj vetës t'i ndjej këto raporte dhe falënderoj për jetën që rrjedh në përmes tyre. Disa prej këtyre marrëdhënieve janë shtrembruar, disa janë rënduar, disa janë këputur. Për këtë arsye ndoshta ndjehem e hidhruar, e zemruar, e zhgënjur. Lutem për dhuratën të mund të pranoj dhe të fal. Lute shpirtin shenjt që të ndriçoj dhe të të hap mendjen dhe zemrën që të mund të dëgjosh Zotin se si po të flet në fjalën e ti. Nga Ungjilli shenjt sipas Gjonit, kapitulli i 15, rreshti 26, deri tek kapitulli i 16, rreshti 4a. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet: "E kur të vijë mbrojtësi, të cilin do t'ju a dërgoj prej Atit, Shpirti i së vërtetës, që rrjedh prej Atit, ai do të dëshmoj për mua. Por edhe ju gjithashtu do të dëshmoni për mua, sepse jeni me mua që në fillim. Ju a thash këto, që të mos moliset feja juaj. Do t'ju përjashtojnë prej sinagogave, edhe më. Po vjen koha, kur se cili që t'ju vras, të mendoj se i bën shërbes hyjit.
e do të veprojnë kështu, pse nuk e njohën as Atin, as mua. Ju a tregova këto gjëra, që kur të vi i koha, t'ju bjerë ndërmend se ju a pata thënë. Jezusi i paralajmëron dishepujt se do të vijë një kohë kur ata do të persekutohen. Do t'i përjashtojnë nga vendet ku ata mendonin se ishin të sigurt. Në cilat kohra në të kaluarën kam hasur në kundërshtime ose kritika, sepse e kam mbështetur atë që ishte e drejtë. Në cilat kohë, nga ana tjetër, ndoshta i kam kompromentuar parimet e mia dhe nuk kam arritur të jem vërtet e sinqert, vërtet e ndershme. Kur gjërat vështirësohen, e kujtojmë atë që tha Jezusi. Kështu që kur ta dëgjosh përsëri fragmentin e shkrimit të shenjtë, thjesht mendo për një kohë, kur je ndjerë i izoluar ose i vetmuar. Një kohë ndoshta kur je pushtuar aqë shumë nga ndjenjat e tua, sa e ke harruar praninë e Zotit. Ose dhuratën e veçantë të shpirtit udhëzues të Zotit. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Gjonit, kapitulli i 15, rreshti 26 deri tek kapitulli i 16, rreshti 4a. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet: "E kur të vijë mbrojtësi, të cilin do t'ju a dërgoj prej Atit, Shpirti i së vërtetës, që rjedh prej Atit, ai do të dëshmoj për mua. Por edhe ju gjithashtu do të dëshmoni për mua, sepse jeni me mua që në fillim. Ju a thash këto, që të mos moliset feja juaj. Do t'ju përjashtojnë prej sinagogave, edhe më, po vjen koha, kur se cili që t'ju vras, të mendoj se i bën shërbes hyjit. E do të veprojnë kështu, pse nuk e njohën as Atin, as mua. Ju a tregova këto gjëra, që kur të vi i koha, t'ju bjerë ndërmend se ju a pata thënë."
Çfarë ndjenë tani? Tani e di që Zoti është afër teje dhe ka qenë gjithmonë. Thuaja ato që ndjenë. Shprehe para ti pikëllimin ose besimin ose falënderimin tënd. I lejoj Zotit që t'i lexoj dëshirat e thella të zemrës sime që shkojnë për tej fjalëve të mia. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë kohës së lutjes sime mbi tekstin e shkrimit shenjt. Kur të vi mbrojtësi, ngushlluesi, thot Zoti. Shpirti shenjt, ngushlluesi, nuk vepron si një njeri i bezdisshëm i huaj, duke përshpëritur në veshin tim lajme të habitshme. Për kundrazi, ai më ndihmon që të jem vetvetja dhe të mësoj nga përvoja ime personale. Kur në koncilin, këshillin e parë të Jerusalemit, Pietri, Jakobi dhe Pali nuk pajtoheshin rreth faktit se atë rreth pritën të konvertuarit nga paganizmi, mos marrveshjet i zgjidhen duke reflektuar në bazë të përvojës vetjake. Vetëm atëherë ishin në gjendje për të ardhur deri te një përfundim. Si duket për kënaqësinë e shpirtit të shenjt, por edhe tonën. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona. Si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit, e birit, e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.